Gjykata e apelit në Durrës ka vendosur të pushojë çështjen në lidhje me mandatin e kryebashkiakes Valbona Sako. Më 17 korrik, gjyqtaria Mimoza Margjeka nuk i dha mandatin zonjës Sako, vendim i cili u apelua më pas nga kandidatja. Gjykata e shkallës së parë ishte bazuar në argumentin se procesi nuk ishte i lishëm, pasi bindja demokratike ishte regjistruar jashtë afatit zyrtar, duke i bërë zgjedhjet administrative në Durrës nul. Betejë ligjore vijoi nga ana e Partisë Socialiste, e cila ju drejtua përsëri gjykatës së shkallës së parë të qytetit bregdetar. Brenda 48 orëve, gjykata e Durrësit dha dy vendime të ndryshme për mandatin e Sakos. Gjyqtari Shpëtim Reka vërtetoi dy ditë më vonë, më 19 korrik, mandatin e kërkuar nga të majtët. Paraditën e sotme u zhvillua në gjykatën e apelit seanca e cila mori në shqyrtim kërkesën e zonjës Sako, që kërkonte rrëzimin e vendimit të parë të dhënë nga Mimoza Margjeka. Gjatë seancës ishte pranishme edhe vetë Valbona Sako, e shoqëruar nga avokati i saj. Në përfundim të procesit, kryebashkiakja tha: "Unë vetëm mund të them që mori udhë mandatin qytetarëve. Është një vendim dhe unë gjatë gjithë kësaj periudhe kam qenë pjesë e vendimit që kishte marrë formë të prerë, siç e tha dhe avokati im. Si jam ndjerë? Për sa kohë ishte një vendim i padrejtë? Si mund të jemi të gjithë përpara një vendimi të padrejtë? Uroj që mos ketë më të vendime të tilla, jo vetëm për Valbonën, po për çdo qytetar të Republikës së Shqipërisë." Avokati i saj sqaroi se vendimi për mandatin e vërtetuar i Valbona Sakos është i formës së prerë dhe hyn në fuqi më një herë. "Për sa i përket saj, do thomi që ne sot s'paj do të sqarojmë që në gjykatën e Durrësit të apelit ishim për të kërkuar gjykatës prishjen e vendimit të shkallës së parë të gjyqtarës Margjeka, si një vendim absolutisht kundërshtim me ligjin dhe jashtë praktikës ligjore dhe zgjedhore që kanë për zgjedhjet në Republikën e Shqipërisë. Gjykata vendosi pranimin e pretendimeve tona, prishi vendimin si kundërshtim me ligjin të shkallës së parë Durrës, i cili që dal jashtë kompetencave të tij për gjykimin e çështjes, si dhe pushoi gjykimin për arsye se mandati i zonjës Sako është i vërtetuar me një vendim gjykate të formës prerë, i cili tashmë është në fuqi." Kryetaria e re Bashkisë Durrës, Valbona Sako, do të nisë detyrën nga data 2 kusht.